Ju përshëndes të gjithëve nga studio lajmeve në televizionin kombëtar Klan News. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ të orës 9, kryeministri Edi Rama ka pohuar se grupi i përfaqësuar nga dhëndri i ish presidentit Trump ka dorëzuar zyrtarisht projektin për investim në ishullin e Sazanit. Në një intervistë për emisionin Opinion të Blendi Fevziut, kryeministri tha se ky projekt do ta shndrojë Shqipërinë në një xhevair të turizmit shqiptar. Projekt propozimi bërë nga Jared Kushner, dhëndri ish presidentit Amerikan Donald Trump, për të ndërtuar në ishullin e Sazanit një resort turistik, të një prej markave më prestigjioze në fushën e hoteleris Aman. Edi Rama e shesi një mundësi të artë për të kthyer Shqipërinë në xhevair të turizmit mesdhetar. Nga studio emisionit Opinion, se fshehu as pak se transformimi i Sazanit është edhe një prej ambicieve të tij të hershme. Një investim i cili ta transformoi Sazanin në atë që ka qënë qysh në kryet herës dëshira, ambicia edhe e pararësve të mi, që ka qënë fiksimi im qysh se ka marrë në detyrë, ke i pasur 3 apo 4 kërkesa më parë, jo formale, nga investitorët të mdhej jo, të cilëve t'i kemi refuzuar ne, nuk janë larguar, sepse nuk kanë qënë ambicie dhe qasje të përputhura me atë që ne mendojmë se duhet të jetë Sazani. Shpresoj që të jetë rasti që Sazani të bëhet xhevahiri më i ndritshëm i kurorës së turizmit mesdhetar. Për herë të parë sqaroi se si ishte njohur me dhëndrin e ish presidentit amerikan. Unë kam njohur krejt rastësisht sepse ai ka ardhur bashkë me gruan dhe me miq të tjerë për ta vizituar Shqipërinë me një jaht, pronari i jahtit dhe që ishte pritësi i tyre, mëftoi kur ata kishin ndaluar në Durrës për t'u furnizuar dhe për të vazhduar më tutje. Shkova, u takuam, kemi biseduar, por nuk ishin vetëm të dy, ishin një grup më i madh njerëzish dhe kaq. Kjo ka qenë njëja. Ndërkohë, pastaj jemi takuar her pas here. Po shtodhi çdo aludim se pas këtij projekti qëndron një mundësi e artë e kryeministrit për të rivendosur marrëdhëniet me ish-presidentin amerikan, pasi e cilsoj në 2016-ën si turp të civilizimit. Nuk kam raport për të rindërtuar me presidentin Trump, sepse raportin me të e kam pasur shumë të mirë. Turizmi elitar mbetet një prej vizioneve që thot se do të përmbush. Me një turist sjell në ekonominë e vendit, për shkak të atyre që ai shpenzon aty, të ardhura sa për 100 turist që vinë me çantë. E teksa për Sazanin ka zyrtarisht një projekt propozim për të cilin qeveria nuk ka ende një vendim. Për Zvërnecin i cili është zonë mbrojtur, nuk ka një të tillë. Ne nuk kemi akoma asnjë projekt të dorëzuar zyrtarisht për pjesën e Zvërnecit. Nga studio emisionit Opinion, Rama hodhi poshtë dhe akuzat e opozitës për portin e Durrësit, që do të marrë nga buxheti i shtetit 400 milion euro. Po, porti jo që nuk do ketë impakt. Porti do tjetë fitimprurës për shtetin, do jetë fitimprurës për shqiptarët. Lidhur me akuzat nga ish-zëvendës kryeministrit Ahmetaj, Rama tha se nuk komenton për njerëz që janë në kërkim nga drejtësia. Ndërsa pyetjes nëse ka ndonjë përgjegjësi për zyrtarët e arrestuar, Rama dha këtë përgjigje. Kam përgjegjësinë që çfarë kemi nisur duke i dhënë jetë spakut, të mos ndalet. Po shtodhi edhe njëherë akuzat se ka një marrëveshje me opozitën për ngritjen e komisioneve hetimore. E ngritën të gjithë ujin përpjet, pastaj mbasi e harxhuan ujin që ngritën përpjet, bërthyen pantallonat dhe ulën atje ku ishin. Marrëveshja mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike është zyrtarizuar në Kuvend në përfundim të seancës maraton të ditës së djeshme. Deputetët e Partisë Socialiste dhe grupimi më i madh i deputetëve demokrat bashkuan vota për të ngritur dy komisionet hetimore parlamentare të kërkuara nga opozita. Mbyllet votimi. Pas 11 orësh seanca parlamentare kësaj të enjte u mbyll me zyrtarizimin e marrëveshjes midis mazhorancës dhe pjesës më të madhe të opozitës. Kuvendi ka miratuar ngritjen e dy komisioneve hetimore parlamentare të kërkuara nga opozita. Me 96 vota pro dhe një abstenim u miratua ngritja e komisionit hetimor të kuvendit për trajtimin e të dhënave të sistemit TIMS. Me 95 vota pro dhe një abstenim u miratua komisioni hetimor për shërbimin publik të sterilizimit dhe shërbimin publik të check-upit. Komisionet hetimore përbohen nga 15 antar, nga të cilët kryetari dhe 6 antar janë të Partisë Demokratike dhe 8 antar të tjerë të Partisë Socialiste. Komisioni hetimor për koncesionet në shëndetësi do të drejtohet nga deputetja e Partisë Demokratike Albana Vokshi, ndërsa nën kryetar socialisti Plaren Dreca. Ndërsa komisioni hetimor për sistemin TIMS drejtohet nga demokrati Ervin Saljani me nën kryetar socialistin Toni Gogu.
Këto dy komisione do të zhvillojnë veprimtarinë e tyre në një afat kohor 4 murior nga data e miratimit të këtij vendimi. Ashtu si shprite e seansa parlamentare u zhvillua në normalitet pas 5 muaj, shkaos e tensione me spalve, gjithsesi debati i fort parlamentar nuk mungoi pasi opozita e mazhuranca akuzuan njëra tjetrën për dështimin e reformës zgjedhore. Pas 5 muaj shkaos, palët politike mbajtën fjalimet e tyre në foltorën e parlamentit, patymuese dhe zhurmues. Reforma zgjedhore ishte pika e parë për plasjes mes opozitës dhe mazhorancës, por edhe mes deputetëve të Partisë Demokratike. Në këtë seancë, duke qartë dëshira e madhe deputetëve për të mbajtur fjalimet e tyre, të munguara gjatë këtyre muajve. Diskutuar reformën zgjedhore, ne tashi që jo do të vijojmë me rendin e ditës. I pari që ngriti akuzat për dështimin e zgjedhores ishte vetë bashkëkryetari i komisionit, Enkelejt Alibeaj. Duket fare qartë se cili është pakti dhe marrëveshja. Teksti nuk është gjë tjetër vetë se është pakt, është marrëveshje, është pazar. Akuzat Alibeajt morën përgjigje nga kryetari i grupit parlamentar i Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi. Kemi kërkuar të mbajmë përgjegjës ata që për turpin e tyre, për dembelizmin e tyre e bllokuan për 2 vite. Reformën zgjedhore. Dhe kishte absolutisht një pazar të qartë që në limitet e kohës zgjedhjes ardhshme mos i ofronin shqiptarve ata që ata vërtet presin. Komisioni i Reformës Zgjedhore u cilësuai dështuar edhe nga drejtuesi i grupit të Partisë Socialiste, Bledi Çuçi, i cili theksoi se mazhorancës nuk mund të imponohen propozimet e opozitës. Pakica vjen me një draft e dorëzon në parlament, në komision dhe thotë: "Këto janë kushtet tona, po doni merrni, po doni leni." Dhe ndoshta këtu është burimi i dështimit të këtij komisioni. Këto akuza caruan Lulzim Bashën, i cili edhe pse me buzëqeshje gjatë aksionit të tij nuk lejoi vijimin e radhës së folësve në parlament. Do thellohet. Kjo bëri që kryeparlamentarja Lindita Nikola të vendoste përjashtimin e tij nga seanca. Jeni përjashtuar nga seanca për zaptim fortë. Basha i vijoi akuza ndaj grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste jashtë parlamentit, por edhe këtë herë nuk munguan gafat. Që nuk ju sot fjala një gojë, nuk sot goja një fjalë. Nuk sot goja një fjalë për produktin më të mirë. Afati punimeve të Komisionit të Reformës përfundoi këtë tente, ndërsa pritet që puna për zgjedhoren të vijojë nëpërmjet grupit të punës në Komisionin e Ligjeve, i ngritur në kuadër të marrëveshjes mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Porti i ri në Porto Romano që do të financohet nga buxheti i shtetit, në opozita e cilëson korruptiv dhe ndryshimin e buxhetit antikushtetues. Zëvendës kryeministra Balluku kërkoi që të mos sulmohet politikisht pasi është me interes kombëtar dhe ka ndikim në ekonominë e vendit. Kërkesa e qeverisë për të financuar nga buxheti i shtetit portin e ri në Porto Romano ka shkaktuar debate mes mazhorancës dhe opozitës në parlament. Deputeti i Partisë Demokratike, Uerd Blykbashi, akuzoi qeverinë se për 3 vite do i marrë buxhetit të shtetit 400 milion euro për projektin e portit. Doli Rama në fillim dhe tha, do ta bëj investim privat, pastaj do jetë me kredi. Një moment tha dhe do ta bëj me ata ardhurat e portit. E di që porti s'ka këll që ta bëj këtë histori. Ishte gërnjeshtra tjetër. Pas akuzave të Demokratit, ministra e infrastrukturës Belinda Balluku kërkoi që të mos sulmohet për qëllime politike një projekt i cili është rajonal, por që ka kërkuar gjithashtu edhe mbështetjen e NATO-s për të qenë në një pjesë edhe portu Ushtarak. Në portin e ri të Porto Romanos do të ketë një bazë militare të NATO-s dhe për këtë arsye duhet të investoj shteti shqiptar për të mbajtur pronsin e ati aseti për arsye sigurie. Nuk jemi drejtuar bankave sepse sot buxheti i shtetit për shkak të rritjes së të ardhurave e përballon këtë projekt. Përgënjeshtroi opozitën se kompania që do të ndërtoj projektin tjetër, atë të portit turistik, është përjashtuar nga të gjitha taksat. Nuk ka asnjë përjashtim nga taksat përveç taksës së infrastrukturës. Akti normativ i qeverisë për ndryshime në buxhetin e shtetit parashikon që rreth 400 milion euro të shpenzohen në 3 vitet e ardhshme për të ndërtuar portin e ri në Porto Romano, duke hequr dorë nga ideja fillestare për të gjetur financim të huaj për ndërtimin e tij. Deputetët e opozitës e kundërshtuan në parlament aktin normativ, duke e cilësuar antikushtetues.
E drejta për të betuar e Fredi Belerit nuk legjitimohet as nga gjukata. Kushtetuese, trupi gjukues rëzoj me vot unanime pretendimet dhe vlerësoj të lishë masën arest në Burg. Gjukata kushtetuese rëzon kërkesën e bërë nga kryetari zgjedhur i bashkisë Himarës Fredi Beleri. Me shumic votash, gjyqtarët vendosën se masa dhënë nga gjykata arrest në Burg kufizon të drejtën e betimit të tij, por kufizimi i lirisë është bërë për një qëllim të lishëm dhe që nuk cënon të drejtën për të zgjedhur. Gjykata vlerësoi se vendosja e masës së sigurimit personal arrest në Burg në ngarkim të zotit Beleri pamundson kryerjen e procedurës së betimit nga ana e tij si kryetari zgjedhur i bashkisë Himarës dhe përpasoi masa e arrestit përbën një kufizim të së drejtës së tij për të zgjedhur. Sidoqoftë, duke qenë se gjykata arriti në përfundimin se kufizimi i lirisë personale të zotit Beleri është bërë për një qëllim të ligjshëm dhe se kufizimi është proporcional në raport me këtë qëllim, gjykata kushtetuese me shumicë votash nuk gjeti cënim të së drejtës së kërkuesit për të zgjedhur. Gjithashtu kushtetuese nuk e konsideroi shkelje faktin që masa e parë e sigurimit për Fredi Belerin është caktuar nga gjykata e Vlorës. Kryetari i zgjedhur i bashkisë Himarës kërkonte paligjshmërinë e masës me argumentin se gjykata e Vlorës nuk është kompetente për të hetuar dhe gjykuar korrupsionin në zgjedhje. Trupa e gjyqtarëve ka vendosur një zëri se nuk është cënuar parimi i prezumimit të pafajësisë për Fredi Belerin. Gjykata e posaçme disa ditë më parë dënoi Belerin me 2 vite burg për veprën penale korrupsion aktiv në zgjedhje. Një trafikant kokainë është shëlluar me armë nga një punonjës policie në Tiranë përgjatë një aksioni në orët e vona të mbrëmjes së dieshme. Sipas policisë, trafikanti, i cili transportonte 1 kg kokainë, nuk i është bindur thirrjes së policisë dhe i ka dhënë shpejtësi mjetit të tij duke rrezikuar jetën e punonjësve të policisë. Në këtë moment, njëri nga punonjësit e policisë në vetëmbrojtje ka qelluar dhe e ka plagosur trafikantin, i cili më pas është dërguar në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Për ngjarjen reagoi edhe ministri i Brendshëm Tauland Balla. Policia e shtetit ka vepruar sipas ligjit duke u kundërpërgjigjur sulmit të tij. Ndërsa parlamentoi se kushdo që nuk i bindet thirrjes së lishme të punonjësit të policisë ose më rënd akoma e kundërshton me forcë, guzon ta fyej, ta agresoj, ta kanos, ta godas apo larg qoftë, rrezikoj jetën në ushtrim të detyrës apo për shkak të detyrës, duhet ta ketë të qartë që toleranca është zero. Gjukata lë në Burg, dytë arresuarit për vrasjen e Gentian Bejtjes, Ilir Beqare, dyshohet se ka pasur rolin e transportuesve të katër autorve. Ai është konstatuar në fshatin Asan një minut pasi u dogj automjeti i përdorur në kryerjen e krimit. Ilir Beqari dhe Edison Haxhiu, dy të arrestuari gjatë hetimeve për zbardhjen e vrasjes së Gentian Bejtjes, do të qëndrojnë në qeli. Gjykata e Tiranës caktoi ndaj tyre masën e sigurisë arrest në Burg pa afat. Të pandehurit kërkuajnë masë me afat për të provuar se nuk kanë lidhje me atentatin, por që u refuzua nga gjykata. Avokati i Ilir Beqarit, i njohur me dy mbiemrat Brahimi dhe Mançellari, tha për media se GPS-i i automjetit duhet të merret me akt ekspertimi dhe të bëhet pjesë e fashikullit për të provuar të kundërtën e asaj çfarë pretendon prokuroria. Për sa i përket GPS-it, për ne është një provë mjaft e fortë në durt tonë. Për të provu, nëse ky automjet është i njëjtë automjet që ka qenë atje, apo është automjeti që ishte ku pretendon veti pandehur. I kërkojmë atë prokurorisë provë para gjykatës të sjellë në formë kërkuar nga ligji, është prova GPS-it. Ku ndodhet këtë automjet, çfarë trajektore ka përshkruar këtë automjet atë ditë. Ndërkohë, nga ana tjetër, policia dhe prokuroria e Tiranës kanë bindjen se 41 vjeçari Ilir Beqaraj nuk ishte pjesë e grupit të qitësve, por ka kryer transportin e tyre. Bëhet fjalë për largimin e autorëve nga fshati Hasan në zonën e Bubqit, pasi dogjën automjetin Land Rover. Ky dyshim i policisë mbështetet tek fakti se Beqaraj mbërriti me makinën tip Golf pa targa në pjesën e pasme, vetëm 1 minutë pasi atentatorët dogjën makinën. Ky automjet është dërguar në laboratorin e policisë shkencore për t'u nënshtruar ekspertizës, kjo me qëllim për të gjetur prova biologjike të vrasësve që dyshohet se janë me pagesë. Grupi hetimor pas kqyrjes së kamerave të sigurisë ka arritur në përfundimin se dy automjetet, njëri i djegur dhe tjetri që i transportoi autorët e krimit, kanë shkuar në Larushk nga Tirana. Klan News mëson se në drejtim të 43 vjeçarit Bejtja është qelluar nga 3 kalashnikov, kjo tashmë e provuar edhe nga rezultatet e ekspertizës. Të gjitha gëzhojat që janë gjetur brenda serës janë shtën nga këto armë dhe jo nga kalashnikovi i 4 që u gjet në makinën e djegur. Ndërsa roli i pronarit të golfit, Edison Haxhiu, mbetet ende i paqartë. Deri me tani, për të akuza është për sigurimin e kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje. Pas më shumë se një muaj nga arestimi i tij në Stamboll, gjykata turke ka liruar nga qelia Ibrahim Licin.
Vendimi për lirimin e tij në masën arrest shtëpie është marrë pak ditë më parë dhe u është komunikuar autoriteteve shqiptare, të cilat prej javësh kanë dorëzuar dokumentacionin për ekstradimin e tij. I shumë kërkuar i drejtësisë shqiptare, Ibrahim Lici prekohet fshihet në Turqi, aty ku edhe u arrestua pasi është vënë nën akuzë për vrasjen e Endri Mustafës në vitin 2021. Përfshirja e tij në atë ngjarje u pohua dhe nga 15 vjeçari arrestuar, i cili sipas prokurorisë dhe policisë dyshohet se bashkëpunoi me 31 vjeçarin Lici në vrasje. Ndryshojmë natyrën e informacioneve tona. Financial Times i ka kushtuar një reportazh të gjatë Shqipërisë, duke sugjeruar disa destinacione historike që i kthejnë udhëtarët pas në kohë. Me syre janë Butrinti, Apollonia apo Gjirokastra. Pare që vënë pa bukuritë e Shqipërisë, i bashkohet edhe media prestigjioze Financial Times, gjigandi mediatik, i ka kushtuar një reportazh të gjatë vendeve historike që u mundëson udhëtarëve të kthehen pas në kohë. Në udhëtimin e tij, 10 ditor gazetari Stanley Stewart viziton vendet antike si Butrinti dhe Apollonia. Një qytet tjetër i rëndësishëm historik ku ai ndalet është edhe ai Gjirokastrës, të cilën shkrimtari Ismail Kadare e ka përshkruar si të çuditshëm dhe ëndrimtar. Sot, vetë shtëpia e tij është Muzeu Etnografik i Gjirokastrës. Modeli i shtëpisë së shkrimtarit ngjason edhe të tjerave në qytetin e Gurt, të cilët njihen për modelin e veçantë. Në qendër të arkitekturës së tyre është veçimi i grave, të cilët mund të ndiqnin bisedat pa u parë nga mysafirët. Biçatit e shtëpive të Gjirokastrës ndodhet Kështjella, një atraksion i rëndësishëm i qytetit. Rreth 72 kilometra në veri të Gjirokastrës ndodhet Berati, një tjetër qytet i epokës osmane, por historia e cilit shtrihej 2400 vjet më parë, madje edhe përtej ilirëve. Shtëpitë që ngrihen në faqet e pjerrta të kodrave, që duket si qëndrojnë mbi supet e njëra tjetrës, japin qytetit një pamje të veçantë. Në këtë qytet ndodhet kisha e Shënmërisë, me piktorët më të mëdhenj të ikonave të shekullit të 16. Tiranën e përshkruan si një qytet simpatik, ka kafene me terraca në natyrë, një sallë të bukur koncertesh, një muze të madh arkeologjik dhe disa muze modern tërheqës që dëshmojnë tmerrët e periudhës komuniste. Tirana po shndrohet në një destinacion të përsosur pushimesh, kështu shkruan media britanike iNews, e cila sugjeron disa nga vendet që duhen vizituar në kryeqytetin shqiptar. Nuk është vetëm Riviera Shqiptare ajo që po të rregjë vëmendjen e mediave të huaja, por është edhe qyteti Tiranës, i cili po rekomandohet gjithnjë më shumë si një destinacion pushimesh. Këtë herë është media britanike iNews që sugjeron të vizitohet kryeqytetin shqiptar, i cili po zhvillohet shumë shpejt. E nis me xhamin e shekullit të 18 të Tembeut, e cila ndodhet në cepin juglindor të sheshit Skënderbej. Kjo xhami gjatë periudhës së komunizmit ishte e mbyllur, por ajo u rihap në vitin 1991 dhe u rinovua më pas në vitin 2021. Artikulli ndalet edhe te Kalaja e Tiranës. Brenda mureve të restauruara prej gurit të shekullit të 6, ngritura nga perandor Justiniani i Madh, ndodhet një vend kalimi i bukur me bare dhe restorante që shërbejnë kuzhinën bashkohore shqiptare. Media britanike iNews rekomandon gjithashtu të vizitohet edhe Mali i Dajtit. Këtu udhëtarët e huaj do të gjejnë restorante të shumta ku mund të provojnë gastronominë shqiptare. Projekti ndërtimit të linjës 400 kV mes Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut ka nxjerrë në protestë fermerët e Fierit, sipas tyre. Ky projekt prek tokat e mbjella me ullinj. Ata thanë se dëmshpërblimi që po u jepet është në shifra qesharake, ndërsa përfaqësuesi i OST-s tha se do të ketë dëmshpërblim ekstra. Fermer të lagjes Driz në Fier janë ngritur në protest këtë të enjte duke kërkuar dëmshpërblim për sipërfaqen me ullin që preket nga projekti për ndërtimin e linjes 400 kV mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, e cila kalon në Elbasan dhe Fier. Ky projekt shtrihet në një sipërfaqe prej 400 metra shkatror ku preken 21 fermer, 8 prej të cilëve tokat e tyre kanë të kultivuara me ullin 20 vjeçar. Banorët thonë se dëmshpërblimi për rënje ulliri është qesharak dhe se këto toka janë ndarë me ligjin 7501 edhe pjesa më e madhe e banorëve zotërojnë aktin e marrjes në pronësi, por jo certifikatën e pronësisë, gjë që ka sjellë edhe pamundësinë e dëmshpërblimit. Të njëti nuk po na i vlerëson ashtu që si është për të vlerësuar. Ullirin e kam rritur si ajo nena që rrit fëmijën. Sa vjeçar është?
Ulliri është 20 vjeçar. Dhe këtu nuk e mbër matja ta mem. Un kam në dokumenta thot 2 dylyme 666 metra dhe nga ushteteja çmimi im është 1 dylyme 930 metra. Tani ky zotnia thot do bëjmë prap letra thot po do vënohet shumë tjetër. Dhe vlerësimi i ullinjve dhe tokës që është bërë me një vlefësim qesharak, unë i kam hedhur që në 2020-ën, zvarritën, është punë e shtetit. Ndërkohë, drejtori i projekteve të jashtme në OST, Dorian Sejamini, ka pohuar se bashkohet me shqetësimin e banorve dhe se do t'u ofrohet ndihmë për etapat e aplikimit. Është hartuar një raport i veçantë për një kompensim ekstra për te shifrës dhe shumës të përcaktuar nga VKM-ja me çmimet njësi për metër katror, siç e ka Linja 400 kV mes Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë, e financuar nga Banka Gjermane për Zhvillim, KFV, ka një kosto prej 70 milion eurosh. Përfaqësuesi OST-s pohoi se ky është një projekt strategjik që dyfishon kapacitetet energjetike dhe vonesat në zbatimin e tij sillin kosto të shtuar. Rreth 40.000 fidan të rinj janë mbjellë në bashkinë e Korçës për ditën ndërkombëtare. Të pyjeve nga Voskopoja, ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaru tha se po jepet përparësi në pyllëzim atyre zonave që janë dëmtuar nga zjarret masive. Në ditën ndërkombëtare të pyjeve, e cila kremtohet më 21 mars, ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaru mori pjesë në pyllëzimin e 21 hektarëve si përfaqe pyjore në zonën e Krushovës. Në bashkinë e Korçës, në vazhdim të aktiviteteve të vitit të pyjeve. Sipas ministres, qëllimi është pyllëzimi dhe rigjenerimi vegetacionit të dëmtuar nga zjarret e shkaktuara vite më parë. Vjen shumë mirë që ndodhem sot bashkë me ju këtu. Bëhet fjalë për një territor të cilin është djegur masivisht në 2007-2008. Kështu që të paktën kemi ardhur të kërkojmë ndjes natyrës për fatkeqësinë, por nga ana tjetër edhe për t'i dhënë një dorë asaj që quhet rigjenerim natyror. Po mbillen rreth 40.000 fidan, 21 hektar në 21 mars, tamam për ditën ndërkombëtare të pyjeve. Gjatë aktivitetit në zonën e Voskopojës, Kumbaro tha se nismës së vitit të pyjeve tashmë janë bashkuar rreth 50 bashki, ndërsa vlerësoi bashkinë e Korçës si një ndër bashkitë me performancën më të mirë. Për shkak të organizimit ose për shkak se disa bashki detyrën që erdhi mbas decentralizimit e menaxhimit e vetë menaxhimit bashkive nuk e kanë përballuar dot ashtu siç ndoshta shpresonin, prandaj do të ndërhyjmë me një plan kombëtar për të ndihmuar bashkitë për të bërë planet e mbashtimit siç bëm dikur me planet e përgjithshme vendore që organizuan nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit. Fondi pyjor dhe kullosori i Shqipërisë shtrihet në një sipërfaqe të përgjithshme prej 1.740.000 hektar, duke përfaqësuar mbi 60% të sipërfaqes gjithsej të vendit. Fryma e solidaritetit, bashkëpunimit dhe sakrificës sipas kryebashkiakut Erion Veliaj duhet të mbizotërojë për gjatë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit. Gjatë iftarit të shtruar Veliaj tha se këto parime duhet të shoqërojnë çdo qytetar në mënyrë që edhe vendi të ecë përpara. Me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit, kreu i bashkisë së Tiranës Erion Veliaj shtroi një darkë iftar për besimtar dhe drejtues të komunitetit musliman, diplomat, deputet dhe antar të Këshillit Bashkiak. Veliaj tha se muaji i Ramazanit duhet të konsiderohet një moment i veçantë që shkon për tej privimit të ushqimit. Një moment i veçantë që për besimtarët është një jo vetëm një moment i ndarjes nga ushqimi dhe deprivimit nga ajo që çon ushqim në stomak, po dhe një reflektimi të madh, një reflektimi të madh për një agjërim për te vetëm vaktit dhe për te vetëm ushqimit, po dhe veseve dhe thashëthemit dhe përgojimit, edhe intrigave, edhe atyre anomalive që shoqëria jon, si çdo shoqëri tjetër i ka, po që në momente të tilla reflekton se si mund të bëhet më e mirë, si mund ngrihet më lart, si mund të shenjtërohet. Kryebashkiaku tha se sprovat e mëdha si tërmeti dhe pandemia treguan se vetëm bashkëpunimi mund të na çojë përpara si popull. Vetëm në momentet vështira, kur Zoti na sprovon, si ishte tërmeti, si ishte pandemia, kuptojmë se sa kemi nevojë për njëri tjetrin. Dhe sa nuk janë të ndara në mënyrë strikte punët tona. Në fakt, punët tona janë më ndërlidhura se kur. Sepse unë nuk besoj që ti mund të shërbesh në shërbimin civil, ose shërbimin diplomatik, ose shërbimin shpirtëror, pa të lidhur fijet e shërbesë sonet pasionit tonë me dikë tjetër. Fryma e solidaritetit, bashkëpunimit dhe sakrificës, sipas tij duhet të mbizotrojnë jo vetëm gjatë këtij muaji të shenjtë.
Ka ndëruar jetë në moshën 82 vjeçare, poeti dhe autori i njohur Jorgo Papingji. Poeti Papingji ka lindur në Vlorë më 10 qershor të vitit 1942 dhe është autore, poet shqiptar i njohur edhe për vargjit e tij në këngë të shumta, rreth 4000 të tilla. Artisti Jorgo Papingji ka shkruar edhe 5 këngët fituese në festivalin e këngës, njëra për të cilave ka marrë pjesë edhe në Eurovisionin e vitit 2014. Jorgo Papingji ishte dekoruar edhe me titullin Mjeshtër i Madh. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për ndarjen nga jeta e artistit të mirënjohur. Lam të mirë maestro Jorgo Papingji, autori teksteve të dashurisë në koleksionin e këngëve më të kënduara shqiptare. U presh në paqe, shkruan Rama në një postim në rrjetet sociale. Ndimës sekretari amerikan për byron ndërkombëtare narkotikët dhe sundimi i ligjit Todd Robinson u shtakuar në Prishtinë me presidenten Vjosa Osmani. Në konferencën e përbashkët, Osmani tha se antarësimi i Kosovës në Interpol është i pamundur pa mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në takimin me ndimën sekretari amerikan të shtetit për narkotikët dhe sundimin e ligjit Todd Robinson, presidenti Vjosa Osmani ka deklaruar se pandimën amerikane, atarësimi Kosovës në Interpol është i pamundur. Të vetmit sipas Osmanit që po përfitojnë nga mos atarësimi i Kosovës në këtë organizatë janë kriminalët. Ndimës sekretarin po ashtu informova për synimin strategjik të Republikës së Kosovës për antarësim në Interpol, antarësim i cili do të jetë i pamundur pa mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky antarësim do të kontribuonte thelbësisht në rritjen e kapaciteteve tona, duke përmirësuar përgjigjen tonë institucionale ndaj krimit dhe duke fuqizuar angazhimin tonë në drejtim të garantimit të sigurisë publike për secilin qytetar të Republikës sonë pa dallim. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalët. Veçanti grupet kriminale transnacionale. Nga ana tjetër, Robinson ka deklaruar se Shtetet e Bashkuara do të mbështesin Kosovën në përpjekjet për të ndërtuar institucione etike të sigurisë dhe struktura solide të sistemit të drejtësisë. The fact that I'm here. Fakti që jam këtu dëshmon mbështetjen tonë për atë që ju po bëni, për atë që policia po bën, për atë që shërbimet e sigurisë këtu po bëjnë për qytetarët e thjeshtë kosovar. Unë mendoj se me të vërtetë është e rëndësishme. Porosia ime për ta dhe për ju të gjithë do të ishte që Shtetet e Bashkuara janë këtu për t'ju mbështetur në përpjekjet tuaja për të ndërtuar institucione etike të sigurisë dhe struktura solide të drejtësisë. Po punojmë për një Kosovë më të mirë sot dhe për një Kosovë më të fortë dhe transparente në të ardhmen. Nuk është hera e parë që jam në Ballkanin Perëndimor. Unë kam punuar për një kohë të gjatë më parë në këtë rajon dhe më duket sikur jam kthyer në shtëpi dhe kam mundësinë për të takuar kolegët si në qeveri dhe në sistemin e drejtësisë. Partneriteti mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara është sënuar së tepërmi nga hezitimi i qeverisë kurdi për të mos zbatuar këshillat e Washingtonit për themelimin pavonesë të bashkisë së komunave serbe, si dhe vendimin për ndalimin e përdorimit të dinarit serb. Vet Robinson e shmangu për këto arsye takimin me kryeministin kurdi gjatë qëndrimit në Prishtinë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha se KFOR do të ushtroj kapacitet të plot mandatin e dhënë nga Kombet e Bashkuara në Kosovë. Bulgaria dhe Slovenia kanë vendosur që të shtojnë praninë e tyre ushtarake. Bulgaria dhe Slovenia janë shtetet e radhës që kanë vendosur që të forcojnë praninë e tyre ushtarake në përbërje të misionit paqëruetës të NATO-s KFOR në Kosovë. Në Bullgari organizua dërgimi ceremonial i kontingentit ushtarak për 100 ushtarësh, i cili do të forcojë më tej misionin e NATO-s. Kryeministri sloven Robert Golob tha pas bisedës me shefin e aleancës Jens Stoltenberg se Slovenia do të kontribuojë me ushtar shtesë në Kosovë, por ai nuk dha numrin e saktë të tyre. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Stoltenberg përshëndeti përpjekjet slovene për të forcuar praninë në misionin e NATO-s në Kosovë për të siguruar paqen dhe stabilitetin. Last year's outbreaks of violence in Kosovo were unacceptable. Ne diskutuam për zhvillimet në Ballkanin Perëndimor, një rajon me rëndësi strategjike për interesat tona si aleancë. Incidentet e herë pashershme në Kosovë janë të papranueshme, ndaj NATO ka vepruar më një herë duke dërguar mira ushtarësh tes atje. Ne kemi dhënë siguri të plotë që KFOR do të ushtrojë në kapacitet të plot mandatin e dhënë nga Kombet e Bashkuara.
all political leaders must work to preserve unity. When it comes to Western Balkans, Slovenia is absolutely and vitally interested in preserving the stability of the region. Për Slovenin është etike që të mbrojë stabiliteti i rajonit tonë. Vitet e fundit tensionet janë shtuar. Për të siguruar paqen në Kosovë, ne shprehem gatishmërinë për të dërguar ushtarë sloven për të ndihmuar autoriteteve lokale në këtë drejtim. KFOR është duke luajtur një rol të rëndësishëm po ashtu. Më shumë se 4500 ushtarë nga 28 shtete të botës shërbejnë aktualisht në Kosovë në kuadër të misionit paqëruajtës të NATO-s KFOR. Më shumë se gjysma e këtyre forcave ushtarake janë nga Italia, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Hungaria dhe Turqia. NATO ka shtuar praninë e saj ushtarake në Kosovë gjatë vitit 2023, pas rritjes së tensioneve në veriun e banuar me shumicë serbe. Edhe Shqipëria vendosi që të shtyjë deri në fund të vitit 2027 pjesëmarrjen e 100 ushtarëve të saj në misionin ushtarak KFOR, por i ka krijuar një midis të sigurt për të gjitha komunitetet në Kosovë në 25 vitet e fundit. Turqia mori komandën e forcave të NATO-s në Kosovë tetorin e vitit të kaluar. Analistët politik të marrëdhënieve ndërkombëtare vlerësojnë se ka ardhur koha që Bashkimi Evropian të heqë masat që i vendosi Kosovës vitin e shkuar si presion për shtetësionimin e marrëdhënieve me Serbinë. Sipas tyre, Kosova ka ndërmarrë hapa konkret për mbajtjen e zgjedhjeve në veri të vendit. Hapat konkret të ndërmarrë nga institucionet e Kosovës për shkarkimin e kryetarëve shqiptar të katër komunave të banuara me shumicë serbe në veri, po konsiderohen të drejtë drejt heqjes së masave që BE kishte vendosur ndaj Kosovës vitin e kaluar. Analisti politik Dritru Arifi thotë se është koha që BE-ja të ndërmarrë hapa për heqjen e masave. Po besoj që ka një moment është shumë i mirë i caktuar që BE-ja të vendosë për heqjen e masave kufizuese sepse Kosova po vrejet që po e mban fjalën për zotimit dhe për marrëveshjet që i ka dhënë. Heqja e masave sipas tij do të nënkuptonte edhe shtensionimin e raporteve BE-Kosovë. Dhe në këtë pikë po mendoj që është një moment i mirë edhe për BE-n edhe për Kosovën që ta kemi një tensionim edhe mes Kosovës dhe BE-s me largimin e masave, atëherë Kosova do të relaksojë edhe në po themi edhe në qartësimin e dialogut të më të tjeshëm. Parlamenti Evropian ditë më parë nëpërmjet një rezolute ka kërkuar që Kosovës të hiqen masat, të cilat ishin vendosur pas tensionimit të situatës në veri. Më pas, Kosova ishte marrë vesh me BE nëpërmjet ndërmjetësit të bisedimeve Miroslav Lajçak, që do të ndërmarrë hapa konkret rreth shtensionimit të situatës në veri. E pika e fundit ishin pikërisht zgjedhjet e jashtëzakonshme në këto katër komuna. Kosova disa herë ka kërkuar që të jetë barabart në tavolinën e bisedimeve me Serbinë, duke përmendur faktin që është nën masat të BE-s, e derisa Serbia nuk është ndëshkuar nga BE edhe pas sulmit të Banjskës. Liderët e Bashkimit Evropian do të nënshkruajnë në Bruxelles dokumentin e quajtur Agenda Strategjike për Prioritetet e Zgjerimit në vitet në vijim. Krahas hapjes së negociatave me Bosnjë-Hercegovinë do të hapet rruga për heqjen e votimit me unanimitet. Liderët Evropian të bledhur në Bruxelles do të miratojnë zyrtarisht në samitin dytitor të Këshillit Evropian fillimin e negociatave me Bosnjë-Hercegovinën. Po ashtu, liderët Evropian i ka dhënë dritën jeshile dokumentit për reformat e zgjerimit i cili hap rrugë ndër të tjera edhe heqjes së vetos në këto vendimarrje. U rekomandua kalimin e votimit me shumicë të cilësuar në fusha të caktuara të politikës jashtme dhe asaj të sigurisë. Krerët e shteteve anëtare kanë vendosur që të lejojnë vendet kandidate të integrohen pjesërisht në Bashkimin Evropian nëpërmjet procesit të quajtur integrimi gradual, përpara sa atyre të jepet antarësimi i plot. Kjo ka qenë dhe kërkesa kryesore kryeministit shqiptar Rama, si dhe e kolegëve të tij nga Ballkani Perëndimor. Komisioni Evropian ka nënvizuar nevojën që shtetet anëtare të përdorin abstenimin konstruktiv, sa herë që pozicioni i tyre do të ishte i ndryshëm dhe i izoluar nga shumica e liderëve të tjerë për një temp të caktuar për të mos penguar vendimarrjen në Këshillin Evropian. Abstenimi konstruktiv u përdor së fundmi në rastin e kryeministrit hungarez Viktor Orban në votimin e financimit të Ukrainës nga Bashkimi Evropian. Austria, Kroacia, Hungaria dhe Slovenia propozuan që antarësimi i Ukrainës e Moldavisë në Bashkimin Evropian të jetë në një kohë integrimin e plot për shtetet e Ballkanit Perëndimor. Presidenca belge pritet që të organizojë diskutime të mëtejshme mbi antarësimin e shpejtë të shteteve ballkanike dhe atyre nga Evropa Lindore në Bashkimin Evropian deri në samitin e liderëve në muajin qershor.
Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë arritur presionin da Izraeli duke paraqitur një projekt rezolut për një armë pushim të menjëhershëm në Gaza. Njoftimin e bëri sekretari i shtetit Anthony Blinken, i cili ndodhet në një turne në lindjen e mesme. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë paraqitur një projekt rezolut në Këshillin e Sigurimit të OGB-s që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm të lidhur me lirimin e pengjeve në rripin e Gazës. Sekretari Amerikan i shtetit Anthony Blinken e bëri një oftimin e ti ndërsa është në një turne në lindjen e mesme që do të përfshijë edhe një ndales në Izrael. Në javët e fundit, Washingtoni ka rritur presionin ndaj aleatit të ti duke këmbgulur që militantët e Hamasit duhet të lirojnë me njëherë pengjet e kapur gjatë sulmeve të 7-tetorit në Izrael. E por në fakt ne kemi paraqitur një projekt rezolut që tani është përpara Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara dhe që bën thirrje për një armë pushim të menjëhershëm të lidhur me lirimin e pengjeve dhe ne shpresojmë shumë që vendet ta mbështesin atë. Unë mendoj se kjo do të dërgonte një mesazh të fortë në Izrael, tha Blinken në Arabinë Saudite. Mes të tjerë është krye diplomati amerikan u shpreh se SBA-ja qëndron për krah Izraelit, por theksoi se civilët janë në rrezik dhe kriza humanitare në Gaza po arrin kulmin. Ende nuk është caktuar një datë për votimin e kësaj projekte rezolute në Këshillin e Sigurimit të OGB-s. Blinken u takua me ministrin e jashtëm saudit, princin Faisal bin Farhan, dhe më pas zhvilloi bisedime me princin e kurorës Mohammed bin Salman. Bisedime pati dhe me zyrtar të lartë në Egjipt për ofensivën e mundshme në Rafah. Nga ana tjetër, ministri i jashtëm i Mbretërisë së Bashkuar gjithashtu paralajmëroi Netanyahu se nëse situata në Gaza nuk ndryshon, mund të ketë një ndalim në mbar BE-n për eksportet e armëve në Izrael. Mes të tjera, ata po kërkojnë që diplomatët ose komiteti ndërkombëtar i Kryqit të Kuq të lejohen të vizitojnë anëtarët e Hamasit, të përfshirë në sulmin e 7-tetorit të vitit të kaluar që Izraeli ka ndaluar. Ndërkaq, më shumë se 100 palestinezë janë vrarë në 24 orët e fundit nga sulmet izraelite. Ushtria izraelite vrau 90 persona të armatosur dhe arrestoi 160 në një bastisje në spitalin Al-Shifa të Gazës, një pretendim që Hamasi e ka mohuar. Forcat izraelite gjetën brenda spitalit para dhe armë që tregojnë se militantët e Hamasit strehoheshin aty. OKB-ja ka bërë sërish thirrje për dërgesat mendima tek sarripi i Gazës është vetëm një hap larg urisë katastrofike. Uria akute sipas OKB-s pritet të kulmojë në veri të Gazës mes prillit dhe majit të këtij viti. Forcat ruse riaktivizuan sulmen ndaj Kievit. Mbrojtja aerore e Ukrainës rrëzoi 31 raketat ruse të cilat shkaktuan vetëm dëme në objekte. Ndërkaq këshilltari i sigurisë kombëtare i shtëpisë së bardhë dhe Jake Sullivan jep sigurinë se Kongresi do të miratojë patjetër ndihmën për Ukrainën. Rusia nisi një sulme raketa në kryeqytetin Ukrainas, Kiev, duke vrarë 5 persona dhe duke plagosur të paktën 10 të tjerë, si dhe duke dëmtuar ndërtesa banimi dhe objekte industriale. Pas një pauze prej 24 ditësh, armiku nisi një tjetër sulme raketa në Kiev. Të gjitha shërbimet e urgjencës janë duke punuar në disa lokacione, kanë për të ditur në një deklaratë e autoritetet e Kievit. Ky është sulmi më i madh në javën e fundit që Rusia shënjestron qytetin me raketa balistike. Mbrojtja aerore e Ukrainës rrezoi 31 raketa ruse, mbetjet e të cilave shkaktuan vetëm dëme. Ushtria ruse përdori bombarduese strategjik dhe gjithashtu lëshoi disa raketa nga territori i saj, ndërsa pas manovrave në rajonet fqinje, raketat sunuan qytetin nga disa drejtime të ndryshme. Alarmet aerore zgjatën për gati 3 orë. Banorët në pjesën qendrore të Kievit u evakuan pasi një prej apartamenteve mori flag. Ndërkaq, këshilltari i sigurisë kombëtare i shtëpisë së bardhë, Jake Sullivan, gjatë një udhëtimi në Kiev, u shpreh se një paketë e madhe ndihme e SBA-s që është bllokuar në Kongres nga Republikanët, do të arrijë shumë shpejt në Ukrainë dhe u zotua se mbështetja e Washingtonit do të vazhdojë. Kreu i presidencës ukrainase, Andriy Yermak, theksoi se nevojat aktuale në fush betejën e Ukrainës do të diskutohen gjithashtu në samitin e Aleancës Ushtarake të NATO-s në Washington në Korrik dhe në një samit të paqes në Zvicër që Kievi dëshiron ta mbajë këtë pranverë. Mes të tjerash, shumë analistë perëndimor të sigurisë kombëtare kanë deklaruar se sigurimi i një tjetër mandati presidencial do t'i japë edhe më shumë fuqi Putin për të mobilizuar edhe më shumë ushtar në front. Sipas tyre, Rusia synon të krijojë 2 ushtri të reja, 30 formacione ushtarake, 16 brigada dhe 14 divizione, që në total përfshin nga 240.000 deri në 768.000 ushtar të patrenuar.
Vitin e kaluar, inteligjenca ushtarake Ukrainës e paralajmëroi se numri i pritshëm i mobilizimit rus pas zgjedhor do të ishte rreth 500.000. Kjo është arsyeja pse ish-komandanti i përgjithshëm i Ukrainës, generali Valeri Zalunzhi, tashmë i shkarkuar, alarmoi qeverinë Volodymyr Zelenskit për nevojën urgjente për të rekrutuar të paktën 400.000 ushtar të rinj Ukrainës. Parlamenti i Ukrainës është ende duke luftuar për një ligj të ri të mobilizimit i cili po has pengesa në miratim dhe në vend të kësaj Kievi po dërgon sinjale në Europë për vendosjen e mundshme të trupave të NATO-s. Të mbledhur në samitin për energji në Bruxelles, liderët të disa shteteve europiane kanë bërthyrje për promovimin e energjisë bërthamore si një mënyrë për të shkëputur nga Rusia. Liderët e disa shteteve kanë bërthyrje për ngjalljen e energjisë bërthamore në samitin e mbajtur në Bruxelles pas aksidentit bërthamor të Fukushimës në Japoni në vitin 2011. Gjermania mbylli më njëherë 6 termocentralet e saj bërthamor, 3 termocentralet e fundit u mbyllën në prillin e vitin 2023. Tashmë nevoja për të gjetur alternativa ndaj ndalimit të importeve të gazit rus, si dhe angazhimi për të ulur emetimet neto të gazit serë me 55% deri në vitin 2030, ka rikthyer interesin për energjinë bërthamore. Shtetet e Bashkimit Evropian mbeten të ndara në dy kampe, nëse duhet të promovojnë në këto kushte energjinë bërthamore. Njëri kamp është rrie udhëhiqur nga Franca, që beson se energjia bërthamore është vendimtare, dhe tjetri udhëhiqet nga Austria dhe Gjermania, të cilat duan që sigurimi energjisë të realizohet nëpërmjet burimeve të rinovueshme si era dhe dielli. Në samitin e mbajtur në Bruxelles, liderët u angazhuan për të financuar ringjalljen e energjisë bërthamore me ndihmën e Bankës Botërore dhe bankave të tjera. Edhe Shtetet e Bashkuara po kërkojnë të ringjallin sektorin e energjisë bërthamore. Ndaj Kongresi miratoi së fundmi 2.7 miliard dollar për këtë qëllim. Krahas Francës, Spanjës, Suedis, Hollandës, Republikës Çeke, Bugarisë, Finlandës, edhe Britania e Madhe, Bielorusia, Ukraina dhe Rusia janë po ashtu ndër shtetet kryesore në rang global për prodhimin e energjisë bërthamore. Përballjet me Kilin dhe Suedin nuk cilësohen si miqësore në kampin e kombëtares shqiptare, trajneri Silvinho dhe kapiteni Gjimshiti shpresojnë tek një rezultat pozitiv. Në letër konsiderohen si miqësore, por për kombëtaren shqiptare sfida me Kilin dhe Suedin ka një peshë më të madhe, kuqezit kërkojnë rezultatin dhe në këto dy takime. Në të cilën trajneri i kuqezive Silvinho synon të marrë sinjale pozitive nga futbollistët në dispozicion. I kaçatori loro sanno che lojtarët e dinë që jemi afër europianit. Ne jemi të grumbulluar prej 3 ditësh, por flasim vetëm për Kilin dhe Suedin. Nuk janë vetëm miqësore. Kili ka një skuadër të fortë, kanë shumë emra. Ata kanë luajtur në 9 kupa bote, ka kaluar të paktën 3 herë në çerekfinalet e botërorit. Një skuadër që është përballur me kombëtare të mëdha, janë mësuar me sfida të tilla. Ndjesi e bukur si latinoamerikan që jam për këtë ndeshje ndaj Kilit. Do të jetë një kënaqësi të luajmë këtë ndeshje në një stadium të mbushur plot me tifozët shqiptar. Do të jetë një ndeshje shumë e bukur. Për trajnirin e kombëtares nuk është momenti për të menduar europianin, ndërsa lista aktuale mund të pësojnë ndryshime. Poi guarda sì, è un momento, come dicevo, molto difficile, molto particolare, molto bello. Ky është momenti për të menduar për dy miqësoret. Nuk mendoj në asnjë çast për europianin. Jo vetëm unë, por edhe stafi dhe federata janë të fokusuar këtu dhe s'po mendojmë finalet e Euro 2024. Po luajmë me Kilin dhe Suedin, që janë të forta dhe vinë me dy trajnerë të rinj dhe ka shumë uri. Ne mund t'i shojmë me kujdes lojtarët dhe t'i provojmë të shojmë si është situata gjithë secilit. Muja dhe Daku nuk janë në këto ndeshje, por s'do të thotë që s'janë në planet e të ardhmes. Për kapitenin e kuqezive Bera Gjimshiti, kombëtarja do ketë mbështetje të madhe nga shkallët e stadiumit. 31 vjeçari pret që ardhmja premton më të mirën për kombëtaren shqiptare. Dhe jeni një gjë shumë e bukur të shikosh gjithë ato shqiptarë që janë edhe në përvendë jashtë Shqipërisë, të na përfaqësojnë dhe të na ndihmojnë me atë tifo që kemi jashtë zakonshëm të mi. Miqësoria Shqipëri Kili do transmetohet falas në televizionin kombëtar Klan, duke nisur nga ora 20:45. Tifozët shqiptar që janë të interesuar për të ndjekur ndeshjen miqësore Shqipëri-Kili mund të blejnë biletat edhe në biletarinë e stadiumit Ennio Tardini të Parmës. Tifozët shqiptar kanë mundësinë që të blejnë biletat për ndeshjen miqësore Shqipëri-Kili edhe në pikën fizike në hyrje të stadiumit Ennio Tardini në Parma.
Federata Shqiptare e Futbollit njoftoi se biletat mund të sigurohen nga ora 15 deri në 18 të sejntes, dhe në ditën e ndeshjes biletaria do të jetë hapur nga ora 15 deri në orën 20:30. Për të sfidë pritet të paktën 15.000 persona që të jenë të pranishëm në impiantin Ennio Tardini. Institucioni futbollit shqiptar informoi se përgatitjet po shkojnë pa probleme. Gjithashtu edhe atmosfera është e mirë, ndërsa në total stadiumi ka një kapacitet prej 22.300 vendesh. Miqësorët e Marsit janë vendimtare për futbollistët që të tregojnë formën dhe për përgatitjet për Gjermani 2024. Sfidën e Kilit dhe ajo ndaj Suedis më 25 mars do të transmetohen në televizionin Klan. Federata Shqiptare ka arritur akordin për shtimin e sektorve të tifozve kuqezi për miqësoren me Suedin. Shkak është bërë interesi i lartë i sfidës të 25 marsit, teksa u ezauruan 1500 vendet e vëna në dispozicion. Interesi i jashtëzakonshëm për të qenë në stadiumin Friends Arena të Stockholmit nga tifozët shqiptar për miqësoren me Suedisë dhe kombëtarës son. 1500 bileta që ishin në dispozicion janë shitur me shpejtësi duke detyruar organizatorët që të lejojnë shtrirjen e tyre edhe në tribunat e tjera. Federata Shqiptare e Futbollit ka rënë dakord me Federatën Suedeze të Futbollit që të hapen dhe dy sektor të tjerë për të gjithë tifozët e interesuar për të ndjekur miqësorin që do luhet me 25 mars. FSHF bën me dije se biletat e vlefshme për këtë ndeshje do shiten vetëm online. Teksa nuk do jeti nevojshën primtimi i saj pasi gjende në mënyrë elektronike. Miqësoria me Suedin do jeti dyta për kombëtarën shqiptare brenda pak ditësh, pas asaj që do luhet në Parma të Italisë kundër Kilit. Këto dy miqësorë të cilat do transmetohen falas në televizionin kombëtar Klan, do t'i shërbejnë teknikut Silvinho për të konsoliduar grupin e futbollistëve. Para pjesëmarrjes në kampionatin evropian që mbahet në Gjermani nga 14 qershori deri me 14 korrik. Një grupi i policisë shqiptare do të udhtojë në muajin qershor drejt Gjermanisë për të ndihmuar në mbarvajtjen e kampionatit evropian. Policia shqiptare do të jap kontributin e saj për mbarvajtjen e eventit më të madh sportiv evropian të këtij viti, kjo pas një marrëveshje bashkëpunimi të nënshkruar mes policisë shqiptare dhe policisë federale gjermane. Të njëjtën ministri i brendshëm Tauland Balla dhe ambasadori i Republikës Federale Gjermane në Tiranë, Karl-Fried Bergner, u takuan me drejtuesit më të lartë të policisë së shtetit. Balla teksa falenderoi qeverinë gjermane për mbështetjen e vazhdueshme për policinë, i kërkoi drejtuesve të saj të marrin përgjegjësitë për angazhimet e përbashkëta edhe në kuadër të Euro 2024. Na duhet që të bëjmë një punë intensive përmes të gjitha shërbimeve të kontrollit pasagjerit për të parandaluar çdo lloj forme të ngjarjeve kriminale, duke luftuar edhe fenomenin e falsifikimit të biletave të eventeve sportive, duke shkëmbyer informacion me palën gjermane dhe me agjensitë e tjera lizbatuse të vendeve tjera europiane. Ambasadori Bergner dhe ministri Balla konfirmuan se shqiptarët janë tifozët e tretë në renditje pas atyre gjerman dhe anglez për numrin e biletave të blera gjatë 51 ndeshjeve të këtij turneu futbolistik që do të transmetohen ekskluzivisht dhe pa pagesë nga televizioni kombëtar TV-Klan. Spanja, Maroku dhe Portugalia u përzgjodhën nga FIFA si organizatore të Kupës së Botës 2030, por hetimet e prokurorisë spanjolle në federat nisur nga dyshimet për korrupsion rrezikojnë të bllokojnë pritjen e këtij eventi. Kupa e Botës 2030 që Spanja do të presë bashkë me Marokun dhe Portugalinë është në rrezik pas kontrolleve në selinë e Federatës Spanjolle të Futbollit dhe 7 arrestimeve, mes të cilëve drejtues të institucionit. Mediat iberike raportojnë se kandidatura mesdhetare për organizimin e kampionatit botëror do të duhet që të ratifikohet në dhjetor të këtij viti dhe institucioni futbollit spanjoll do të duhet që të jap shpjegime për të siguruar integritet dhe unitet me organet e tjera organizative. Ndërkohë, avokatët mbrojtës të ish-presidentit Luis Rubiales, i cili ndodhet në Republikën Dominikane, siguruan se klienti i tyre do të kthehet në Spanjë 6 prill, për të vënë plotësisht në dispozicion të autoritetit gjyqësor. Agjentët kryen kontrole edhe në shtëpinë e ish-numrit 1 të institucionit të futbollit në Granada. Rubiales po jetohet pasi akuzohet për korrupsion, administrim të padrejtë dhe pastrim parash në kontratat e nënshkruara në 5 vitet e fundit në kryet e Federatës së Futbollit, duke nisur nga transferimi i Superkupës së Spanjës në Arabin Saudite të nënshkruar me ish-mbrojtësin e Barcelonës, Gerard Piqué. Policia kreu kontrole të mërkurën edhe në selinë e Federatës Spanjolle të Futbollit në Madrid. Operacioni është pjesë e një investigimi të gjerë të lidhur me korrupsionin e dyshuar në biznes, administrimin e padrejtë dhe pastrimin e parash
grave njoftoi prokuroria vendase. Policia ka kryer gjithsej 11 kontrole në të gjithë vendin. Shkojmë në publicitet.